Gropat në kryeqytet po cilësohen si një prej problemeve me të cilat ballafaqohen qytetarët. Pe udhë rrezik, krejt gropa, asni udhë nuk është në rresht. Me shkua rrugën Gjemali Besh që lidhet me Makovc, ti s'ki ka përcen, as ka kanë shkuet gbija shkull, as kanë ka shkuin në pun, në rrezik e mi gjithë. Te e përvalojnë apë në këtë me botar, s'po ka kërë, s'po ka, s'kem që ka bojmë, do të mi përbalojnë edhe këtë. Teksa qytetarët ankohen se komuna nuk po merret me këtë problem. Drejtori i investimeve kapitale në komunën e Prishtinës thotë se janë pritje të mjeteve nga niveli qendror. Në maj të vitit 2022, pra e kemi në kuvendin komunal, e kemi buxhetu ndarjen zonale të qytetit. Pra qyteti do të jetë në 6 zona sa i përket gropave, edhe pikërisht ky projekt nga qeveria e Kosovës nuk e ka marrë ligjshmërinë për 6 muaj ditë, që ne e kemi quajtur një sabotim ndaj nivelit komunal. Si rruga më e frekuentuar dhe me më së shumë ti grupa është Agim Ramadani, e që për këtë rrugë, komuna ka një plan të veçantë. Nga teatri në drejtim të komunës dhe drejt gjimnazit Sami Frashëri, ne jemi duke bërë, e kemi në tenderim, projektin e nënkalimit për vetura në tunelin Agim Ramadani. Dhe pasi që të kalon ky projekt, që besoj deri në fund të vitit do ta kemi projektin, ne jemi të interesum ta buxhetojmë në vitin 2024. Ndërkaq, shefi i asambleve të vetëvendosjes në kuvendin komunal të Prishtinës, Gëzim Sveçla, tha se komuna e Prishtinës ka mjaftueshëm të hyra për rregullimin e problemeve. Problemi nuk shëndron te bartja e mjeteve, sepse edhe pa bartjen e tyre, kryeqyteti ka buxhet mjaftueshëm për realizimin e projekteve. Mendojmë, problemi shëndron te prioritetet që ka ky ekzekutiv në raport me investimet kapitale. Sveçla shtoi se grupat janë vetëm një nga problemet e pas zgjidhura të komunës.